S'lypet edhe kjo, s'është në rregull. Mes jetës personale dhe asaj familjare e shoqërore. Kanjëherë tu u marrë veç me veten, harron që ka njeri, shok, ose rreth tjetër, veç me veti, veç me familje. Po në anën tjetër, del një natë me shokë, në tjetër natë, po ja ki bre edhe najherë edhe familjes, edhe ata kanë nevojë me nejtë s'bashku, ose me dalë s'bashku, ose... A veç, o, po dalë valla u knosa, po, veç ishte edhe dikush atje që unë pritë edhe unë metë, ti je tu dalë tu knos, po, edhe ata i kanë do nevoja do knaqsi që mi kalu mes veti. Pra një farë, baraspeshe që gjithmonë, kur po tham baraspeshë, kjo nuk nënkupton, e përmena rastin fillim, dikush 15 euro, dikush 10, dikush 5, nuk nënkupton që tonëve 50-50, po varësisht sa e ka hakun, sa dikush e ka përqindjen më të madhe, dikush më të vogël, po secilit me mundu atë hakun e vet. Një baraspeshë mes jetës rrjeteve sociale dhe jetës reale. Sa e sa për shkak rrjeteve sociale, u ka prish nashta edhe rrjeta, jeta familjare edhe jeta personale, se non stop veç din çka o tu ndodh krejt botën. Amo çka tu ndodh mrena shpisë vet se fokusin e ka çka po ndodh anej, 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 anej. E harron edhe veten, edhe adhurimin, edhe ato çka i sjell dobi, leximin, edhe punën, edhe angazhimin, edhe kudo që shkon në rrjetet sociale, qe që tu pi kafe, qe që tu me qito, që po kujna e ka interesën ka të shkon ti me qito. Po jami është bëj çka du, po bre veç po dal pozitë pa lakmu. Ku të shkojsh me bo ka një album qito me qito, qito me qitë krah, qito. Jesë se kërkush, s'është ka interesan as, a ne po njëri të sene, dikush ma shumë merret me incizimin e asaj që po jeton se sa që e jeton. Pse, kam i shiku masanej qysh jena knaqë, po ti knaqë që tash e regjistru në memorien tonë, jo në memorien telefonit.